Supervisor ist erneut hier an der Schneeberger Boxen. Boxen, sollte der Kampf in volle Distanz gehen, dann entscheidet die Punktrichter. Thank you.
fire, roll the fire. Round three. Sehr schön.
Yeah.
split decision. Alfred! Unë jam e para më shumë i kësushëm se kom pas kundështarin që kështë fort. Kundështari u kom kap qëto herë me popull të internacionale shumë të fort. U kap me Florian Markun, shumë angles, shumë të mjesën sa të kom pionar bëtëtërore. Sa të kene luft 6 runda, bashkë luft e fort. Herë kone, herë aj. Lufta më ka pru një episod ma për para. Kom pas shumë experience të mirë. Edhe më ka dokë qdo herë, qdo rundë, më hapë ma shumë pjesën, me shumë ma shpetë, ma shumë mira. Edhe në fundë fundit të konë balë, dynë me një, po balë konë për një fitore, të ashtë për maqin në 8 javë që ka më ardhë. Shparë një deshë është kjo maqë 8 javë? Unë shtë apet një deshë shumë me kundështar shumë të fortë, apet 6 runda, në ashtë edhe 8. Ka më kam apet një vo shumë të neltë, edhe shumë para mas ki më kapë, se ku më konë shumë luftrare. Moqe. Këto ndeshjet e shpeshta, janë për ty experience po? Të ndimojnë që shpet më të arrisha të ku këtë në të qëllim këtë njërë? Po, më ndimojnë shumë se gjitho 5 jahë, gjitho 8 jahë ku më hypa 5 në ring, edhe trupi mësohet më kopë, se me po që do ka gjysë vitin një vit pas, trupi pak e zhvillon, edhe nuk është nëma me të kisë forët se du të me pasë. Kur të kapë qdo 5, 8, nashtë edhe 10 javë, kur të kejë maqin fil tjetër, jenë pregaditje, e vishë vazhdojnë edhe trupi më është imësumë. Sa më janë njëse petë për fillimit e qëtoj e vazhdoj, e më gati për kundështarën tjetër. Unë jëmë shumë i kësushëm se kemë fitu tanë shqiptartë, o shumë mirë për popën tonë, mi ka dhëzohë dhe popën tonë se shkonë, jo vishë me mendimje, po edhe me sport e me krecen na, kur tojemi mujmë, qesim e treningën, qesim punë në mrena, na fitujmë. Na shqiptartë popël jemi shumë të forcë, shumë të mirë, shumë inteligjumë. Kur dojmë na, na edhe mujmë. Jo vishë fjallë, po mujmë edhe për me me banë. Për publikën mire, këtu është të kishe? Aha, për publikën, në publikën në kanë shumë gjinja të mija, familje, shoku, shumë në kanë këtu, se e kanë pritë, e kanë ditë su kundështari shumë i fort, e tonë e kanë pritë, e tonë e kanë gësushim se kanë fitu, se më ndimë me kanë se kundështari shumë i fort. O kapë me Markun e të kanë këtanë ka fitu, kur të kapë me Markun, s'kam qansë. Po, sa dhe ku ka dhëzut tonë dhe se, si kur thash pares, kur dënë shqiptari, e kur të shetë treningën shqiptari fiton, gjdo herë. 100 herë më kapë shqiptari, 100 herë fiton shqiptari. Shumë jam i gëzushëm se kam popën shqiptar, mas meje, edhe tonëve i falenderoj shumë.